Me mua në lidhje direkte, po besoj që tashmë veç është Arciola Krasniqi Morina, e cila ka shkruar një libër, ka publikuar një libër, kushtuar dhimbjeve të saj, kushtuar adheut e shumë çka tjetër. Do të flasim bashkë me Arciolën. Arciola, apo ndëgjohemi? Po, ndëgjohemi. Përshëndetje. Përshëndetje Arciola, po shpresoj që e mirë. Fillimisht na trego pak prej nga po lidhemi. Pe cili qytet? Lidhemi nga Austria, nga qyteti Spielberg. Po më vjen shumë mirë. Na trego pak për veten fillimisht Arciola, me pas po vazhdojmë, po kalojmë tek libri. Po, unë jam Arciola Krasniqi Morina. Unë tani e kam botuar vëllimi im i parë poetik, është libri Malli për Theun. Unë qyshe vogël kam shkruar, mirë po prej kohës kur isha 13 vjeçare, kam ndërprer shkrimet, sepse babain e kisha në Austri duke jetuar, dhe ai vendosi ta lë Austrinë dhe të kthehet në Kosovë, për të jetuar bashkë me familje, prandaj vendosi të hap një restorant në Prishtinë, të cilin edhe ne prej fshatit u transferuam direkt në Prishtinë, dhe jetuam aty 10 vite. Pastaj, apo të gjohem? Po, Arciola. Ok. Pastaj, gjatë asaj kohë, kemi studiuar, kemi punuar gjithë familja, unë kam studiuar, kam kryer fakultetin, pastaj gjeta fatin dhe unë transferova këtu në Austri, gjeta dashurin time, erdha këtu, me qef dhe me dëshirë jo të jetoj këtu, mirë po, me shumë mallë pra të dhe. Si që kam cekur edhe në liber, dhe më thënë, këtë vitin 2022 kam filluar të shkruaj përsëri, jam kthyer në shkrimen, sepse tre vitet e fundit kam qenë pak si shumë ngarkuar me çështje familjare, kam pasur rastin e djalit pak a shumë, dhe nuk pa mundi të koncentruar shumë në shkrimi, dhe tani jam koncentruar dhe jam fokusuar direkt të librin, dhe këtë libër e kam shkruar të them të drejtën për 2 muaj, sepse kur fillova të shkruaj poezinë e parë e kam shkruar për 28 nëntorit, pastaj fillova e parë që jam ndëfosur ashtu, kam shumë për të shkruajtur dhe jam fokusuar direkt tek libri. E kam fokusuar vetën që dua të botoj një libër dhe atë kam realizuar për 2 muaj. Në librin Malli për Adheun keni shkruar shumë gjëra për besoj, po gjithsesi nëse kthehemi edhe një herë mbrapa në kohë, kur thua që ke shkruar prej e vogël, na trego pak për këtë dallimin nga ato shkrimet, mosha shumë e re dhe ato shkrime këto. Po besoj edhe po shpresoj shumë që kanë ndryshuar shumë në të shkruar në stilin tënd. Po, të them të drejtën, fillim nuk kam shkruar edhe shumë, mirë po kam shkruar pak a shumë ese, temat ndryshme kam trilluar, si e vogël që isha si lloj prallash, diçka kështu të tillë kam shkruar. Mirë po pas jam larguar prej fshatrit, unë i kam ndërprer gjitha, dhe jam fokusuar tek fakulteti, tek puna, si që ka, i kam ndihmuar edhe prindve gjithashtu edhe në restorant që kam punuar, dhe ja ku jemi tash sot këtu. Po mirë, na shpjego pak për librin, për Malli për Adheu, na shpjego pak a shumë se çfarë ka brenda, çfarë tema shpreken, kujt i ke shkruar, ka ndoshta edhe persona në veçanti që ju ke kushtu shkrime? Po, Mallin për Adheu ne kam ndarë në 3 cikle, dhe më thënë në 3 kapituj, kapituj i parë ka të bëjë për Mallin, Malli për Adheu, Malli për Kosovën, të gjitha ata të cilët, si që them, kanë malë të gjithë gurbeqarë për Kosovën, të gjithë ata që kanë ardhë ndoshta për një jetë pak matë mirë mja u kryu familjes, dhe ndoshta me kuj kanë transferua dhe fëmijet këtu, ose kanë kryuar në atë njërët se tjetër në kanë kryuar familjen këtu, e kanë bërë bazën këtu, por me shpresë që ndoshta një ditë do të kthejnë në Kosovë, ju kam shkruar edhe atyre. Gjithashtu në kapitullin e dytë kam shkruar për vuajtjet, në veçanti për vuajtjet e babait tim, i cili ka kontribuar shumë si për familje, për shoqëri, për vatan, në kohë lufte dhe kohë pas lufte gjithashtu. Dhe në kapitullën e tretë kam shprehur dashuri për të gjithë, dashurin për familjen time, kam shkruar për birin tim, për bashkëshortin dhe për gjithë ata njerëzit që më mirë është të falim dashuri se sa të kemi gjërat e këtëra në jetë. Se sa urejtje, shumë bukur. Ka ndoj pjesë dhe veçantë që të dojë të ndojëm e nesot? Në emision të drejtë për së drejti. Po, në nga se cili kapitull kam ndar
kam ndarë nga tri poezi për të recituar, mi po se pare tjesha ta prezentoj poezin e pare, cila është në liber, mirë po këtë që do ta them tani nuk është e redaktuar, është ashtu si që kam djerun dhe e kam shkruar, do ta e cila përfshin jetën time dhe kohën kër unë erdha në Gërbet. Kluta. Molly, sa shumë dashni kam për atë dhej, për atë tokë e për më më dhej. Moj Kosove bukur, të këti linda, të këti u rita, të këti punova e të këti u shkollova. Por që do të largohen kur se mendova, se mendoja, po as nuk ndërroja, për erdhë koha që unë martova. U martova me shqiptar që jeton jashtë Kosovës nar, jashtë Kosovës largë më vim, e kam marë që të mund vendin tim. Në Evropë po jetoj, në Evropë familjen po e krijoj, po e krijoj me shumë dashni, me kulturën e traditën e dheutin. Shumë falënderit që ndajte me ne. E kur e thua e pareduktuar i bie që nuk e ke prek në asni shkrojnë, asni pik, asni presje. Jo, kështu e kam shkruaj, kurse në libër është paka shumë redaktuar dhe e lektoruar, kurse këtë që e kam, që sa po e thash është ashtu si që kam djerë e kam shkruar. Po mi shumë, e përshkruan këtë dëshirën për qene prapë se prapë këto, që apë ndopë, se s'po këte është në Kosovë, kështu pytje direkte? Njëherë jam duke u mundu, mi jam bush menë në bashkëshortit, pas të e shofi. Mi shumë, pas ke punë për të bo. Po, njëherë po. Na trego pak edhe për një pjesë tjetës tënde. Mesa e kom kuptu, ke qene bullizuar. Si e kete i kalu këtë pjesë dhe cili do t'ishte mesaj jytë kunder gjitha tyre që t'kam bullizu një ditë, po sot po të shohin në TV? Me tonë drejten, kisha dosh me i falendru shumë, edhe falë tyre unë jam këtu ku jam. Në kohën kur na u transferuam në Prishtinë, si që dim të gjithë në fakultet, gjithë studentat janë që shkojnë në fakultet prej fshatë apo transferon në Prishtinë fakultet apo edhe në qytetet tjera. Mirë po, mua më ra fati pak më ndryshe, isha në klasë 9, aty kur u transferova në Prishtinë, ata të gjithë nxënësit e kishin bazën aty që e kishin themelët aty, ndërsa unë isha prej fillestare diçka. Dhe aty e kisha klasën e 9, ku aty në fakt paka shumë i kam qenë e përqeshur për theksin të cilin i kam folur, sepse unë në vinë nga fshati Drenovë si komunës Rauvecit, kemi një theks pak më ndryshe. Jo shumë i vështirë të mos u kuptohet mirë, po i vështirë paka shumë. Dhe për këto i kam qenë e përqeshur ose mund të dhe me bolizuar, dhe gjithashtu kam qenë e përqeshur për faktin që unë jam nga fshati dhe unë nuk mundëm të realizoj ëndrat e mia në Prishtinë, sepse nuk kam lindur në Prishtinë. Mirë po, falë Zotit, nuk kam arrit të gjitha ëndrat e mia, falë Zotit, familja ime janë të kënaqur në gjitha aspektet me mua dhe ja ku jam këtu. Unë gjithashtu kam pasur edhe baba im restorantin të cilet kemi punuar, ka pas raste që kanë ardhur në nxënësit e klasës ose ata të paraleles, më kanë parë ndoshta duke kusitur barin ose me teshat kuzhinës, pastaj kam qenë e qeshur në shkollë se ndoshta prindrit po më detyrojnë mua me punu. Mirë po ka ardhur koha që koha si që themi të regon gjitha, e kanë parë gjithë se kush jam, e kanë parë gjithë se i kam realizuar ëndrat e mia ashtu si kam dashur dhe nuk ka lidhja vjen nga fshati apo nga kush do të qoftë vjen, ti nëse je një person që dëshiron të arrisësh gjërat e tua mund të arrisësh pa problem. Është shumë e vërtetë dhe më pëlqeu jashtëzakonisht fakti i falënderimit që ti ua bëre gjithë atyre që ndoshta në një moment të jetës të kanë përqesh, sepse në fund të ditës nuk është as pak tur të punosh. Kështu që të përgëzoj edhe të falënderoj shumë që e bëne falënderim për para se gjithçka tjetër. Jo po, se ndoshta ndonjëherë si që të them, kohët e më hershme, ndoshta gjenerata ime, ndoshta me ofendime ose gjëra tilla, ndoshta jemi forcu pak ma shumë dhe kemi arritur për të ardhmen. Mirë po për brezat e kohës tashme, është pak shumë e vështirë, sepse janë vazhdimisht në rrjetet sociale dhe vazhdimisht shojnë gjërat ndryshme, dhe janë ndoshta të bullizuar edhe vetë vetën e bullizojnë, sepse unë nuk e kam dhe tjetëri e ka, dhe harrojnë të realizojnë ëndrat e tyre. Dhe për këtë ndoshta më vjen shumë keq edhe për ata njerëz që bullizojnë, se
shumë të rinë ndoshta po shkojnë deri edhe në vetvrasje për këto fjalë ose për këto përqeshje që u bojnë tjerëve. Pra ato dhe kisha dashur t'ju lutë të gjithëve atyre që bullizojnë, ndoshta më mirë është se secili prej nesh të mirë më mirë me veten tonë, sesa të mirëmi me jetën e dikujt tjetër. Më mirë do t'i kemi punë të gjithë, besoj. Shumë, shumë, shumë e vërtet. Falenderoj shumë për këto fjalë. Po kthehemi edhe pak tek libri, meqense kemi edhe shumë pak minuta që na kanë mbetur për bisedën, po gjithsesi na trego pak se ku ta gjejmë librin edhe si po të trajton Austria, meqense nuk është se po të pëlqen edhe shumë, sapo kuptoj. Tjetër. Jo, me të drejtën tani boj 5 vite që jam këtu, mirë po kam vështirë të adaptohem përgjithsi për çdo gjë. Në fillim kur erdha këtu kam pasur pak çështje. Jo, kam pas vëllain, jo shëndet të mirë, nuk kam pasur edhe shumë e fokusuar, nuk kam qenë shumë e fokusuar të jem këtu, mendoja që ndoshta do të them. Dhe pastaj edhe çështja e djalit më ndodhi. Dhe tani, si ta them, prej vitit 2022, fund vitit 2022, dhe tani në 2023, jam pak më qetë, pak më mirë, dhe ndoshta do të adaptohem, se për të kthyer në Kosovë ndoshta është pak e vështirë, sepse bashkëshorti këtu e ka bazën, këtu e ka jetën, i ka gjitha, i ka familjen këtu. Dhe unë e familja ime gjithashtu janë shpërndarë, gjysma janë në Itali, gjysma janë në Gjermani, kështu që kam vështirë të kthehem në Kosovë, mirë po gjithmonë mall prandaj. Po mirë, kur thua çështja e djalit, keni pas ndonjë rast tjetër, ndonjë rast sëmundje? Jo, kam pasur lindje të parakoshme, ku e kam pasur periudhën që kam qëndruar 3 muaj në spital. Aty të them drejtën kam kuptuar ndoshta shumë prej atij rasti dhe kam kuptuar se me të vërtet ndoshta vendit tonë i duhet shumë më shumë investim për me arritë na këtu ku jena. Hiç ndoshta për asgjë tjetër s'po ku bëlëm shëndetësinë ta kemi në vend. Dhe çështja e djalit më ka bërë që ndoshta pak a shumë të adaptohem 70% kohë tjetës time që duhet të adaptohem këtu, pa tjetër e kam. Po shpresoj që djali të gëzoj shëndet të plot, të vazhdoni të jetoni më qetë edhe të keni një jetë lehtë në mërgjem, gjithsesi kurdo që jeni në Prishtinë, kurdo që jeni në Kosovë, po shpresoj që takohemi edhe drejt për së drejtit ju kemi në studit. Falenderoj shumë për gjitha informacionet edhe sa më shumë shkrimet bukra. Faleminderit shumë edhe për juve.